No, cred zone, ți-mi faci mor, cred. Cred, cred. Tot cu aceste coțe, ai coțe mă tire de can, mă can fula, me zemrën te më matë madhën dhurat e dora. Aaaa, sa mirë. O, zotë, që e më gëzu shumë. Edhe e më bani, mu jam krenare për ty, tha. Bravo, okej, shumë mirë. Ti krejt kongë ti dëshe. Ti dhe Alba, krejt kongë, krejt qka ka lëshu vloj madhë aty të shpia, ju i keni ditë. Alo, përshëndetje. Edhe për juve. A ju ai gjoni. Mirë, ti si e? Mirë, faleminderit. Dhe sa me përshëndetje donën. Faleminderit. Përshëndetje. Edhe me i maj mira. Oh, faleminderit shumë. Me të gusë mom jam ka për cilë. Për tre mujë ditë, për çdo ditë do më thonë. Oh, zonë, faleminderit. Gjetë të ditë për dhe natin ka qyrë, ka ke flej. Oh, faleminderit, kjo është shumë shumë. Dona, jeme e mira, je dashuri. Faleminderit, faleminderit, oj loqë. Je dashuri, jeme e mbukur shumë. Oh, faleminderit shumë. Edhe nëse i tonë në tja, do një hanë me pini kopi me momin tamë, se të një me do në ti për shumë. Oh, faleminderit shumë, vjen shumë, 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 shumë mirë. Sa te kena e donën këtu na i ditë në shtamunët me dalë mi abu një gjiro sheshit edhe mi taku krej këta njerë që i danë. Dush me dalë e donë? Sepse... Pallë ma ban klani një fest. Një fest, për ta bojmë, valla kismet. Për ta bojmë një party. Tre mu i ditë, momi ma shumë ka për me në ty, se mu që më ka qi. Faleminderit. Faleminderit. Ju dua. Ju dua, faleminderit. Hajde, edhe që ke telefonat. Krejt në shtalypin me dalë me pini kafe, kështu që mas miri ishko në dona me dalë një ditë në shesh, edhe me bu një gjira, mi taku me bu fëtë, me i gajle dhe tani me nejt qenë. Dush me qitë një Instagram një postim edhe me bu një organizim t'il, po besoj që është mirë për ty edhe i takon fansat. Vish duhet edhe sigurim se tutna që të rezistoj. Nuk të rezistoj, ndjem. A në qëshko ka bua e bukar, i pas kanë gjyros flot. E gjermonismo, s'ki qka. E gjermonismo. Hajde, edhe një telefonat, alo? Përshëndit, që jam e shika se tira pizakove më nga lirë një jakë. Hajde. O, është një të pak më përpora. Dështë të mësone dënë si e nishë, e shajë më blirë, ta përshëndit, pa se të të hajë kokon, se dhe mështë të projë një cupa i në ro. Unë jam kon